Mirë mbrëma të gjithve, faleminderit që po na ndiqni dhe faleminderit të gjithë ju që jeni prezent në këtë panel të mrekullueshëm dhe festiv. Pasi dua t'ju uroj me këtë vezë no vital në dorë, grini vezët të gjithë ju lutem, të gjithë besimtarve katolik gëzuar Pashkës, dhe që paqi vetëm hare dhe mbarësi në jetët tuaja. Duket se nisë më ëmbël, por e di që kylloj debati do ketë pak tension, mbase dhe hatër mbetje, sepse jo, sepse njerëzit, ju si banor jeni afruar me njëri tjetrin dhe mendoj që mund të keni pritshmërit tuaja për temën e sotshme, e cila është kush do të jenë katër finalistët e edicionit Big Brother VIP 3 Albania. Do doja fillimisht të nisja me burrat e shtëpis. Graciano, si më i riu i shtëpis. Ska gjë. Më linit ja fjallën. Më linit ja fjallën. Që do të përfitoj për vete. Ju lutëm. Graciano, si më i riu i shtëpis, dim që je bashkuar dje në shtëpin tonë për të herë të dytë, doja të dija cilët janë katër finalistët që ti shikon dhe pse. Një argument për se cilin, bilojën, personalitetin e ti. Unë kam 24 orë gati po bëjnë në shtëpi dhe për mua është shumë e vështirë, sepse nuk dua t'i kthem situatës të dikushme, po shof energjinë e 24 orëve dhe ndoshta kjo mund t'jetë nxituar, po gjithmonë niset për këtë gjën. Me qa kam parë, shof të djalin këtu. Të lutë me emra. Jetë mirin. Po. Shof Heidin. Shof Francesca. Shof dhe jam më dysë dy. Me që kam parë prap 24 meritonin. Ok, do doja dhe një argument për se cilin nga këta persona. Sepse po shoh që meritoni. Nuk duha të hy fare analizës për para, po meritoni sot, paktën, ka super situata, shof që ka shumë njërës kundra, dhe kjo s'vjen kotë, dhe me thënë, mirë, kesh, ka luftuar për këtë gjënë, shof që ka urejtje, urejtje ndoshtë është fjale madhe, po ka njërës që nuk e pëlqenjë dhe kjo të regonë që ka egzistu. Shof një jetë mirë që e ka përqarë shpinë, ka bërë ato gjyrat e veta dhe mendoj si ka bërë mirë dhe është shumë ju e dini më mirë se onë se sa vështirë është t'jesh këtu, t'futesh vonë edhe t'egzistosh edhe t'i qosh qëllimet e tua t'ju ku t'i do. Përsa i përket Heidit, vazhdoj t'a mendoj të njëtën gjë dhe ma trasmetoj prapë për të dytën herë pozitivitet, atë solaren që është edhe gjithë gjithë që unë kam thëmë për para. Cilësi të ndryshme nga fituesit e edicioneve tjera. Po, edhe mendoj që një fitus pa tjetër nuk duhet jetë vetëm aji që ka bo atë gorliku në thonjë za negativitet, duke kalu limitet e vetës për të bërkesh tjetërin. Shof që edhe t'jesh rahat, edhe të tush gjera që mendon dhe mos kesh filtra, mund të fitosh këtë loj. Se në fund ditës njerëzit kanë nevoj të shojnë gjyra të bukura dhe të nga njojnë neve, jo të sforcuar për të qëndruar 2-3 ditë më shumë. Pra nga të kemi tre emra. Po, këtë të them nga zemra dhe Francesca është, për mua është, nuk është surprizë dhe Juli, kur unë isha shparë në intervjistë atje, më thaj që ti nuk ja ke thëmë Francescës në fillim dhe nuk ja ke logaritur, ndërkoj që unë Francescës, ja ku e ke të apohoj, e kam parë si potencial që ditën e parë, mënyrën se si u qasë me rozën, sa e bindurishtë në gjërat që donte, dhe unë njerëzit që luftojnë dhe janë të drejtë dhe e të shojnë mirë keqë gjënë aty ku duhet, i vlerësoj shumë edhe e shofë që edhe Francesca i ka shkun mirë gjonat, fuqishëm. Dhe një pyetje të fundit për ty, me qënë se argumentin dhe emra ti morëm, a me ndonë se këta katër emra që ti dhe ka një pik të përbashkët që i qonë drejt fitores, le të themi? Kjo, janë të ndryshëm, janë të ndryshëm. Janë me vërtet të ndryshëm. Kemi një Heidi që është thash pozitive, solare, kur s'ka nerva, nuk ka nerva. Pra janë katër personalitetet të ndryshme. Janë tipologi të ndryshme, por që shëndronë prapë, unë
jam i prirur të shoh pozitivitetin, të drejtën dhe atë që atë spontanitetin. Edhe këtë katërt këto unë e shoh. Dhe patjetër dhe luftën e madhe. E shoh po luft me argumenta, luft të qetë. Edhe ashtu siç duhet sipas me dhe pse vazhdoi e theksoj, jam vetëm 24 orët e parë dhe energjitë e para që unë mora. Po që janë të vërteta të gjitha këto. Prandaj e nisa me ty që të kishim le të themi një gjykim asnjanës, meqenëse dhe të ftohtë meqenëse je bashkuar sepse fundmi. Nuk dua të futem situatave të tjera se pastaj duket ndikim edhe okay. Kam shumë për të thënë edhe prapë gjëra. Ta kalojmë te një ndër damat e shtëpisë, fjalën Roza Lati. Kush janë katër finalistët për ty dhe një argument për gjithë secilin? Pse duhet të jetë në finale gjë që e bën fitues? Cilësit ti. Atë faleminderit një herë. Mirëmbrëma të gjithëve. Komplimente, jeni bërë shumë e bukur. Faleminderit. Unë para një, nuk e di ku është bërë loja me butonin e Mr. Light që mban qeverisave arta e mbajtën 22 orë, mos gaboja 20 orë. Unë u doja për para kohë bashkë me Julin. Dhe kemi qënë këtu, të këshkallët lartë, po pinim një kafe duke shijuar qetësinë dhe heshtjen e shtëpisë, sepse që të gjithë ishin të arena, duke mbajtur butonin. Dhe këtë pyetje pa ka bërë Juli. Dhe kur pyeti Juli atë ditë, sa ka, një muaj e gjysë, mos ka dy muaj, për finalistët, i thash, në finale i thash, përveç vetes, gjithmonë nëse publiku nuk më heqin, gjithmonë nëse vazhdoj të ri izoluar këtu, shoh veten, shoh Julin, shoh Romeon, dhe të katërtën kisha thënë Ilnisën. Gjë që mbrapa, me ritmin e saj, më rrezoi pak poshtë atë mendim, por që e kam në studim, për në vazhdim, a e meriton këtë pozicionin e katërt. Shof Jul Dedën sepse siç e komentova edhe tek radio studioja te radio pa. Top Albania Radio e komentova që për çështje jo për çështje strategjie sepse Juli thjesht më duket shumë i drejt vigjilent tërkohon ai shikon çdo situatë nuk i shpëton asgjë. E shof se edhe kur më komenton diçka kur komentojmë në dark për shembull ka ndodh kjo kjo dhe unë që them si e pe, ku e pe, si, më kupton, janë ca gjëra që realisht më pëlqen te vigjilenca e tij, por ajo që vlersoi te Jul Deda është aftësia e tij si lojtar i ftohtë me lëvizjet që bën, sa herë që është dhënë mundësia nga vllai i madh për nominimet. Ku ka ardhur puna tek nominimet, Jul Deda ka bërë ca lëvizje i ka rënë pikës, e thonë straight to the point. Qofte edhe me Gracianon, mënyrën, duke qënë se e kishte vënë qëllimin vetës që do nxjerrë një Gracianon, një lëvizje gurësh që bëri Jul Deda, bëri që Graciano të dilte. Graciano tamam, tamam, ka dalë për Julit, e kjo shpi. Shof Romin, sepse me vërte kjo është loj nervash dhe është një loj, Romi është komplet të kundër gjykimit tim si lojtare, unë jam lojtare që e kam loj, e kam karakterin tim mediatik, kur futem në loj, pasa jam Roza me atë sjelljen time tjetër të qetë, të qeshur, buskuqi, fahajm, rutina, suki suki, është tjetër mood, por Romi në shof në finale, si finalist, sepse Romi ka shumë zemër, ka dhënë emocionet e fort. Ka, e ka çdo gjë me zemër. Edhe trim shtrëmbër, të flasim drejt, kjo është diçka që çdo kush duhet ta vlerësoj. Zemrën që ai ka në loj, temperamentin e tij në loj. Edhe ja ka marrë dorën avash avash edhe me atë gjë që çalonte, argumentet. Kur kemi patur dënimin nga vllai i madh që na ka lënë një sport me tre gjëra bazike aty në mes, kam parë Romeon që gjithë banor, me thonë, Romeo vetë i ka shku sherrit në mrapa duke kërku vetë protagonizëm
edhe në shërre që si takojnë, dhe duke bërë këtë gjë, erdi një pik që i u këthyn që të gjithë ajo dita e shportës. Dhe mbaj mund Romin aty jashtë në borë me ullur që i binte njënit, i binte tjetrit, jo i binte, i binin tjerë dhe Romi përgjigje. Përgjigje njërit, ha, i shoqëron të bëjmë një, ha, ti, dang, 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 përgjigje këti, ha, këti, dang, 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 përgjigje këti. E pash Romeon në aksion, aty më ka çudit dhe më ka pëlqy. Ju lutem me respekt. Më ka pëlqy si është përgjigj dhe ka lënë. Pa tekst, il nisën. Të lutem jo komente ose do dalësh nga paneli, meriton. Meriton. Edhe Julit ja shumë. Meriton. Meriton të lutem. So. Pa du të folë qitë për meritonin që me anë i gjumë meritonin të shi. Më ka bërë shumë për shtypje. Kur foli Graciano nuk pengun, bla. Shko futja gjumit zoma. Më ne kuptoj që ju jeni banor që i doni edhe moderatorët mbi kok, po do ju kërkoj pak respekt. Jo, meriton ju. Sa të fol tjetra, çik çik respekt. Për vllajën e madh që ka dhënë këtë detyr dhe për tjetër që ka dhënë respekt. Se kur folja i për ty, s'e në prëv. Të folni për fat jo atje. Të folni për ty, ha. Me fol për ty. Juli, të lutem, merr. Se në prëv sa të prëv, çka ke? Se se në prëv ti ke një muhabet. Djali pa respekt. Hajde, ma ec. Ai pa respektuar. Pa, se do të shohim. Çuna, ju lutem se do ju nxjerr nga paneli. Do kërkoj respekt. Na nxjerr. Po si na nxjerr nga paneli? Roza do e përfundoj me argumentin. Më ka pëlqyer si ka lënë pa tekst Ilnisën aty jashtë. Me argumente. Diçka që bëri përshtypje. Ne s'po flasim kështu. Kjo është përmirësuar shumë te kjo gjë. Kur foli për ty. A po? Keco. Redi, redi, dëgjoj. Dëgjoj dhe merr mend. Se skema. Po se po fol Julis Gërz, a? Zarë, nga vllai i madh, respekt për të gjithë ata që mund të ndjekin, lutem meriton. Faleminderit, meriton që do mlesh të lavdëroj të dashurën tënde. E katërta për mua ka qenë Ilnisa, ku kam shtypur pak herë butonin, sepse më pëlqente se zgjidhte fjalë shumë të bukura dhe kur bëje debat me të argumentonte argumentonte bukur. Mua më pëlqen komunikimi, për mua komunikimi është art. Edhe Ilnisa e ka këtë art, e ka të bukur. Pastaj patja të fazën e gjumit, edhe tani që është rizgjuar i qik, po shofë se si po do e mirë mbaj këtë, por Ilnisa më ka pëlqyer shumë, sepse edhe të drejtit i ka dhënë arsyetimin e duhur për t'i dhënë prioritet, po edhe jo të drejtit, të pa drejtit, me mënyrën e saj, me qasjen si ja ka bërë, si ka prezantuar lëvizjet, si ka logjikuar lëvizjet, dhe arsyetimin që për një të pa drejt, për shembull, prapë së prapë, ka me thonë të bënte të qëndoj, e thoje, po që se ka keq kjo? Më kupton pra te emri 4, më falë që të ndërpres, po të shoh të dyzuar. Po, më duhet një emër, tani, kështu që do japësh Ilnisën apo një person tjetër? Tani Ilnisa ka qenë sepse ja kam vlerësuar shumë mënyrën e komunikimit, edhe në fakt sot i drejtova edhe një pyetje vet dhe më bëri bisht, nuk më doli përpara, kështu që le të themi që këtë artin e komunikimit ose e ka humbur ose s'ka besim dhe ai ishte vetja e saj, fakti që nuk përgjigjet. Por do quaja Eriolën. Faleminderit. Do quaj aty. Do quaj aty Eriola. Sepse je super lojtare, sepse kur ulesh dhe bëhet muhabet, i bën një analizë të pagabueshme dhe do ti që nuk kapesh dot gabim me logjikën tënde kur flasim bashk, sepse i qëndron argumentit tënd. Sepse i ke ca batuta të bukura, kujt i kishe thënë Ilnisës, kujdes këmbës se të kanë rënë këmbët, çka i kishe bërë dje? Okej, të mos e kalojmë. Unë nuk jap, unë vim në siklet, nuk jap dot përgjigje për veten time, por ke shumë zemër, më pëlqen që ti të jesh në finale sepse ty të kanë sulmuar shumë dhe fshehurazi. Duke mos i thonë në sy komentet, ato komentet anonime, ja ajo që je goditur, ke qarë, ke treguar dhe anën tënde. Falë, Rozë,
Nëse nuk pushon, e ndërpres të 100 sekundë, nuk kam asilë problem. Të lutem, meriton. Nëse nuk pushon, e ndërpres të 100 sekundë, dhe ikë në drejtim dhe e raportoj. Nëse nuk pushon, nuk kam asilë lloj pere dhe asilë lloj meriton. Nëse nuk pushon, ky dhe Juli. E kuptoj shqetësimin tuaj. Ikë atje, vetëm ikë atje. Edhe kërkoj pjesë të ikë vetë. Nuk kam ne problem. O, ju dhe. Ju respekton. As vajë madh, as publikun, as personal fare. Nëse nuk pushon të shkoj atje. As njonin. Të shkoj atje. Është ka po si. Jo, jo, o pusho o e të preva. E të presla. Ti e rri të zonë. Ti e rri të preshimin tim. O rri, o rri, rri qepe, o qepe, ose vazhdo atje. O kushi ti me ndërë në kushi me qepe, o zëtri, edhe unë e du me dëgju. O ti si du një gjuhet, o lapë, që thua. Nuk e ndo pas që lapë. Dhe te kalamo e qate. Si shko atje dhe merë me të punë. Dhe kjo është edhe teta. Meriton, je keqin, do kisha kërkuar që të mlije të drejtoj këtë dhe dhe bani të sotë. Për hirt një feste që është sot, për gjitha ta që për në ndjekin. Të lutem, të lutem. Që ta përmbledh shkurt, ju lutem, për qëndrojeni, sëpse ku t'i lada ju i zdoj, ju lej. Unë e kuptoj që te pema me kokë rahi dhe në të gjithë dhe Roza është një karakter mediatik që nuk i shpëtoni do të batutave dhe argumenteve të saj, por jo kakofoni dhe mbi vendosje. Klip dirt. Edhe, unë mendoj se meritonë Riole që ti është në finale, sepse ti ke treguar një gjë këtu që në fakt nuk e ka tregu asnjë banor në këtë Big Brother VIP Albania 3. Rimëkëmbjen tënde, zemra ime. Si e goditur ti që nga gjesti eglës me atë pjatën, mënyra se si e preke fundin e nervave ti dhe të rimëkëmbesh dhe të qeshësh dhe të gëzosh dhe të lozësh dhe të vazhdosh dhe të mash kokën lart, dhe ti vesh shtakat prapë dhe të lyesh prapë dhe ti jesh egër në loj prapë. Duke u goditur si u goditë ti, si e ke bërë ti zemra je frymëzim, shpresoj të frymëzohen femrat, gratë nga ty, nga i më këmbja jote, zemra ime. Faleminderit shumë. Mendoj se meriton finalen. Të mos bëhemi shumë emocional se jam e detyruar të jam subjektiv. Shumë fort, argumentet ti ke shumë të fort, argumentet e tua më pëlqejnë, nuk kanë rrëzuar asherën tokë. Thank you. Okay. Faleminderit Roza, të kalojmë tek jetë miri. Ja, jetë mirë. Kush mendon se janë 4 emra që duhet të shkojnë drejt finale, si pas teje në këtë pikë të lojës dhe një argument për se cili? Po, e para është Rikja, që mendoj unë, ka qëndrim, nuk influencohet, pavarësisht tentativave për ta rekrutuar në një grup apo në një tjetër, ajo vazhdon mban qëndrimet e saj të drejta. I dyti, e kam shprehur dhe jashtë, për e shpreh dhe brënda, është ky Graciano, pasi besoj që ka potencial të jashtë zakonshëm si lojtar, edhe forca argumenti. Edhe i fundit është Liami, ish lojtar Big Brotheri, besoj dhe kapacitetet e ti, edhe në vazhdimësi do shfaqi mendoj aftësi të forta loje. Më pëlqejnë opinionet tua enigmatike, le të themi pak sa, por do kisha dashur, po, është vërtet fjalë pak dhe kanë shumë kuptim argumentat e ti, por duke qenë se të gjithë po aplikojmë teorinë e 4 personave, edhe nëse nuk je, le të themi, në fazën që mendon një person të 4, për hirë... Po them meritonin, po. Okej, po, do doja dhe një emër të 4, meritonin të lutë një argument. Po, meritonin e besoj lojtarë, po loz, është në loj, është aktiv, i qëndroj asaj që tha dhe Graciano, edhe këta janë emrat që mendoj. Një finale qunash më shumë, letëve. Jo, ma, kemi një gotë, është Rika. Po, më shumë, ke zjedhur tre quna dhe një vajzë. Interesante, sepse këtë vit kemi dëgjuar që mund t'jetë dhe viti femrave. Okej, djemve mund të mos ju pëlqej, po dhe në vajzave për faktin që jemi bërë prap 6-6 dhe tani do hamë kokat e njëri tjetrit, si që thoshtë edhe Lisi. Me qënë se përmënda Lisin këtë të fundit të Romeo. Një emër i lakuar për finalist, do doja të dija 4 persona dhe argumentat për gjithë se cilë. Okej, unë të kë opinioni im të përgjigjajme dojemi i vërtet, dhe zdo e ja përgjigjën time asë për skem, asë për rekrutime. Unë mendoj Heidi, sepse mendoj se më është lojtare fort, është i vajzë zjuar, solare, edhe ka zemrën e bugur. Mendoj Julin, sepse është
Mendoj lojtari fort, e kam parë në përballje. Është një lojtar që ka luftuar që nga fillimet për këtë lojë. Dhe mendoj se i ka dhënë. I ka dhënë ti Bigu. Mendoj tjetër, mendoj Lnisën, sepse është i vajtë që ka luftuar që nga fillimi, dhe pse ka humbur ritmin në rrugës, mendoj se me pak liria jo mund t'a kapi prapë vete. Nëse s'do jam unë, mendoj dhe Rozen. Mendoj dhe Rozen, sepse është nga të gocat që e ka nisur me thumbime, ka ndryshuar rrugës, po e shion, do mendoj që nëse vazhdon të shioj, është lojtare fort. Okay. Një tjetër emër i lakuar. Siste, nuk ishte për skem kjo. E veçantë. Një tjetër emër i lakuar, ashtu sikur se dhe Romeo, ka qenë edhe Julian Deda, që ka qenë i palëkundshëm në mendime sa herë janë bërë tema për finalist apo fitues. Juli, kush janë katër finalistë sipas teje dhe një argument për lojën e gjithë secilit apo arsyet pse duhet jetë në finale? Atëherë, unë jam i të njëjtit mendim si Roza. Që do të thotë jam unë, Romeo, Roza. Vetëm kam një pikpyetje mes Eriolës dhe Heidit. Në këtë që po bëj. Edhe argumentat paka shumë aty janë, të katërt, të pestë, po them, jemi banorë që jemi futur që ditën një. Liam të lutem, kemi dhënë, po, kemi dhënë për shpinë, kemi luajtur sa me emocione, sa me logjikra, sa me shamata, sa me humor, sa pa gjumë dhe sa me shpirt e sa me mend. Besoj se publiku, panoramën tonë ka shumë më të qartë se sa banorëve të tjerë, të cilët kanë qenë herë pas herë edhe të fshehtë dhe të skematizuar. Dhe agresiv pa sens, të qeshur pa sens, fake tjerët, njerëz që, okej, kanë vlerat e veta jashtë shtëpis, por në shtëpi kanë dhënë vetëm një faqe të lyrë me bojë dhe po të agrëvishtesh, s'del asgjë. Kështu që besoj këto emra që thash janë më të vërtetit në gjithë lojën e vetë, në gjithë mënyrën se si janë lojën, po them thojza, në gjithë mënyrën se si janë sjellë në përshtëpi. Pjesa tjetër, shof thjesht një sikur, nuk janë të vërtet, dhe prandaj besoj që publiku do t'i gjykoj në këtë mënyrë. Prandaj shoh këto 4-5. Kjo është pastaj deri në këtë pikë të lojës. Ishte interesante analiza Julit sepse përmblodhi pak a shumë të gjithë emrat me disa pika të përbashkëta që kishin. Ilnisa ta shkrim pak akullin me një pyetje, një herë bëjmë dhe ca batuta se nuk mund të kemi kaq tension. E do finale meshkujsh apo femrash si fillim? Po. Para se të kalojmë tek emrat, mandaj me gjini. Kur thua finale meshkuj apo femrash, po flet për fitusin apo fituesen? Jo, finalistët të jenë më shumë vajza apo djalë? Unë mendoj që një balancë do t'i bënte mirë. Aty do të jemi në kam një ekuilibër në mendje, kam më shumë se 4 finalist, por jam e detyruar të them 4. Po. Zgjodhëm të tregohemi
jo të vërtet mendoj. Dhe Romeo e vlerësova sepse e tha që në fakt ndjes për ndërprerjen ti nuk e folur akoma dhe the zgjodhëm. Tani po flet. Mendoj në Ajsa dëgjova, në Ajsa dëgjova. Nuk jemi në mendje të askujt. Apo jo. Në un i referohem opinionit tim apo siç do të thoshte dikush që ka braktisur shtëpinë, nisur nga optika ime personale, që më pëlqen është Albinako, e përshëndesin. Tani kjo është një fik me dy presa, megjithatë ne e njohim kaq mirë njëri tjetrin këtu, sa zgjedhim edhe mos tregohemi të vërtet në raste edhe të tilla si kjo. Nuk është hera parë që ne nuk themi atë që duhet, por themi atë që s'duhet. Le të flasim gjithë secili për veten, do thoja unë, jo të përgjithsojmë, të listojmë apo të... Mendoj nai sa dëgjova dhe e jam e lirë të bëj dhe një opinion të përgjithshëm. Patjetër. Kur bëhet fjalë për një pyetje serioze siç është kjo. Patjetër. Nëse panelistët të kanë dhënë fjalën që t'ju referohesh edhe në emrin e tyre, unë tërhiqem të kërkoj ndjesë. Po panelistët janë këtu dhe mundet të ta kthejmë edhe në një diskutim. Do i kthejmë si fillim, do ja ndalesh atë emrat dhe argumentat dhe pastaj do të themi vetëm një po dhe një jo apo jo. Jo, patjetër, do themi emrat dhe argumentin dhe pastaj debati në varësi të kohës që kemi, do nisim me kënaqësi pritshmëri apo pa kënaqësi me njëri tjetrin. Je fake në atë që thë. Mendoj unë që... Dëgjo, Ilnisa. Jo, vetëm një minut. Vetëm një minut. Po të më dëgjoni, të thash, do marim si fillim argumentin dhe katër emrat dhe pastaj pritshmëri, kënaqësi, pa kënaqësi, do i rrit diskutojmë. Kështu që do doja vetëm respekt për emrat dhe argumentin fillim. Juve niset se do të rritohem me ti, ndjes. Juve niset që në fillim duke thënë kjo loj, që nuk është loj, që nuk duhet të ishte lojë, por duhet të kishte një sens të vërtet, do të ketë datën mbetje në fund. Ne e dim se kush do të jetë finalist në bazë të këtyre ditëve që kemi jetuar, kemi ndërvepruar njëri me tjetrin, ne kemi parë, kemi studiuar njëri tjetrin, kemi një opinion. Patjetër. Që na çon deri në një emër, i cili do ta prek atë finale, mendoj unë. Dhe këtë do doja që ta ndaje me ne. Atëherë, unë filloj me emrin e Julian Dedës. Më pëlqen shumë ai muri i cili kur gërvishtet të lë hapësir për t'i futur edhe një boj tjetër. Të shpresojmë që kjo boj të jetë dekoll, ëh? Dhe t'i japi kuptim finales dhe shtëpisë atë javën e fundit apo dy javët e fundit, nuk e di se si e ka menduar vllai i madh këtë pjesë. Mendoj Romeo, e mendoj. Mendoj meritoni, absolutisht, jo se meritoni ndanë me mua pjesën më të bukur të shpirtit, po... Por kemi duke parë dhe përkrajën si lojtar, ku drejt lojës në strategjisë të ti. Po. Mendoj vetër, mendoj dhe Heidin, tem drejten. Po thash ka më shumë se sa. Po mund të marrim emrin e Heidit me qenë se nuk po i futen vetës. Po është ka që ftohtë dhe mundet të kemi një kështu, një reagim të çuditshëm deri në fund sa gjithë ky pozitivitet i saj që ka shfaqur tek ne duke zgjedhur heshtjen dhe jo fjalën heshtjen. Pra, ajo sot un pash një hedi tjetër duke qenë te topën. Po pra po. Ja, të dëgjojmë po flasim në sensin më të madh të në sensin më të madh të kohës. E në fakt mendoj dhe Rozën, le t'i bëjmë 6000. Pa, e mendoj. Suki, suki. Okej, të bëj një pyetje sepse po shoh për herë të parë. Një person të detyruar të them vetëm 4 emra. Jo, 4 mirë do ishte pasi jemi 12 persona dhe duket sikur fustim gjysmën. Rike të lutem. Nuk kam dyshime, po unë kam qef 6 them. E kam mandalon, kush s'mandalon? Okej, me qenë se i then, nuk po i tërheqim mbrapsht. Okej, më intereson edhe tabloja që na paraqite, sepse për her të parë, nuk e di se si ju duket dhe juve, ka futur 2 çifte në finale. Mendon se këtë edicion çiftet do ecin me lojën e tyre sa të shkojnë në finale dhe një nga ata të jetë fitues? Shiko, ti bëre një pyetje që një nga çiftet jam unë. Pa tjetër që e përfshim. Unë nuk mund të flas për Belulin. Por e përfshive dhe vetën, Meritonin, Heidin dhe Romeon.
Por, unë mund të bëj përgjegjësi për çiftin që jam. Po, po, patjetër. Sepse çifti që unë jam, zgjedh të luaj veçmas, të mendoj veçmas, dhe të bashkohet në një pikë që nuk ka lidhje me, me dirigjimin e lojës, apo me, me, me mënyrën se si kemi zgjedhur të shkojmë drejt. Jo, pyetja ime ishte për pjesën që shikon këtë edicion çifte në finale. Okej, okay. Okay, Lisa, faleminderit. Liam. Për para se të kalosh të tjetër, më akuzoj që isha fake. Po, do më thënë, jo, jo, si është... E diskutojmë pas pas... Po, se të gjithë gjithë, s'bën sens. Se më ndërpreve dhe analizën qohë, po ja i ditë pëjlëm për më vonë. Po, të mbarojmë të emra, të këtë. Po, analizat bëj për së cilin. Analizat për së cilin. Ok, mbetëm i tek Heidi. Jo, iku tani. E thej në fakt edhe me ndova se mbarove. Po, mëse më futë rozo dhe tha, nuk mi ka kursyur ca fjalë, nuk mi kursyur dhe mua sot ca fjalë. Ilisa zjetë më s'klasit të ne. Ti ma ndërpreve fjallë, Roza më hyri, kështu që unë për në më vënë, këtu jemi... Unë të bëra një pyetje nëse ti e merë si ndërpreje fjallë, unë e kuptoj që do të ndërhysh dhe në këtë debat. Jo, unë kam ndërhysh në fjallë në po gjithë se e para unë respektova vendimin të në për të dhënë... Dëgjo, unë respektova ndërhysh nga gjithë banorët që folën që ti dhe 6 persona dhe nuk ti hodha poshtë, kështu që po të respektoj, më trajto me respekt, nëse do të flasësh, mund të flasësh. Në sensin që gjithë banorët në dhanë 4 emra dhe juve Ilnisa Agolli dhe 6 dhe nuk thash... 5-6. Po, 5-6 dhe të trajtova le themi me respekt dhe pse prishëm taktikën. Dhe do të kujtoj këtë... Po, po mos nuk mund të më thuash me ndërpreve fjallën. Gjithë se si, nuk e lë lojën as në sfidat e vllajtë të madhë. Këthemi tek Liami. 4 emra të lutem dhe një argument për se cili. Faleminderit. Jeni shumë e mirë sot. Unë jam një pjestar, kam marrë njërë pjesë në këtë format dhe di paka shumë atmosferën, dinamikat i kam përjetuar njërë. Këtë radhë jam përballur me njerëz që e kam për herë të parë dhe kam vërë rrënjat në këtë shtëpi, se siç e dini dhe gjithë ju, unë jam një nga banorët që të martë të mbëj javën e dytë, me fatkeqësinë time të shkëputur 15 ditë. Përsa i përket lojës të brënda, unë akoma nuk jam integruar ashtu siç duhet, siç e tha dhe jetë miri. Por unë mendoj se që kam parë Julin, Romeon, Heidin, një kosisht edhe e gla që sësh për momentin këtu. Po të ishin këtat 4, unë do bëja një analizë akoma më të mirë. Letë mbetemi të persona që janë. Jo, jo, pa dashur të përmëndur. Jo, jo, po thjesht po bëj një, se kam thënë akoma e matë. Duke marë parasysh që këta të dy tash janë një çift, Juli është vetëm, jam skeptik për këtë pjesë se kush nga këta të tre do vi në finale. Unë nuk besoj që të jenë këta, prandaj unë jam më tepër Romeo, nuk e di me Julin, meritoni dhe jetë miri. Këto jam personat që unë... Romeo, meritoni, Juli... dhe jetë mirë. Po, këtot... Tani si finalist në eksperiencen të ndetë shkuar, do doja një analizë, letë themi, të argumentit dhe lojës të tyre, pse ishe në finale, se cilin nga banorët që sa po përmën. Atere, po filloj me Meritonin, o do ishte mirë që unë të analizoja Meritonin duke filluar nga e Marta që vjen, por... Unë e shofa djalë në finale, sepse a i punon, bën çdo gjë këtu në shtëpi, ka një performancë, po thua se jo transparente, dhe ajo më bën mua të paktën që kam, po thua se 2 javë këtu në shtëpi, që të zbuloj dhe kjo më pëlqen tek a i. Julin normale që... është një nga banorët që në fillim ka luftuar për këtë gjë. Jetë miri ka një nuhati të jashtë zakonçme, që si që keni parë dhe ju vetë mas 3 javësh, 4 javësh, jetë miri ka arritur të lëviz shumë gurë këtu në shtëpi,
Dhe për çiftin mendoj, lidh me çiftin, mendoj që Romeo është më dominant se sa Heidi dhe shpresoj që mes këtyre 4 personave të jem dhe unë. Po, sa do të të bëja pyetjen, po vetën e shë në finale? Shpresoj që mes 4 këtyre të jem dhe unë, shpresoj. Okej, okay, faleminderit Lia. Po, rruga më do ma të regojë çdo gjë. Okej, okay. Heidi, rada jote? Atëherë, unë mendoj, dhe as unë nuk e kam kështu me tendencë, por... Në këtë pikë të lojës? Në këtë pikë të lojës, gjithsesi, mendoj 4 emrat e mi janë Romeo, Ilnisa, Juli dhe Roza, sepse kanë qenë gjithmonë, dhe më thëmë protagonist, nga kanë dhuru emocione, absolutisht, kush me diçka, kush me dikë tjetër, sa do që... Prandaj po flas, domethënë pa tendencë, do që për shembull me Rozën kam pas probleme, është kundërshtare ime historike. Avanti indietro me të gjithë, por që janë njerëz që kanë dhënë më shumë, e duan më shumë. Juli ka bërë një lojë dhe po bën një lojë interesante, më pëlqen humori i tij në fakt. Humori po. Më pëlqen. E ka deklaruar që unë du me lojë Big Brother edhe. Po. Roza ok, provokimi, ok, kemi prek të dyja funin shumë herë, por që faktikisht është po ajo dhe po vazhdo vetëm me kokën lartë edhe ndryshojmë edhe idejnë, dhe më thënë në këtë pikë, edhe më pëlqen një për energji pozitive kohët e funit, me thënë drejtën, nuk mund të amohoj. Po, Ilnisa është e vërtet e shofë dhe unë që është kaca koj që është fikë, fakt, e mendoj, por që thilbi njëriut ajo është dhe ajo ka luftu shumë, edhe mendoj që është inteligente. Kjo është. Edhe mua më pëlqejnë njerëzit inteligent, i kam fiksim. Dhe më thënë, inteligenca maroj vdes. Më pëlqejnë shumë. Mendon se inteligenca është ndër kriteret kryesore për që në finë. Mua, dhe më thënë, po. Më pëlqejnë shumë tek njerëzit se shumë e rallë. Edhe normalisht Romeo që është njëri, tash jo sepse... E ke t'i në kra, apo se i e martu, a? Apo se jam martu, po në fakt, ka ishën qëndra, gjithë shkaje, mendoj edhe në ka dhanë me vërte shumë emocione dhe e meriton. Ok, faleminderit Heidi, para se të kalojmë tek opinionet e banorve që kanë betur për dhënë 4 emra dhe argumentet, të falenderoj që ishe sinqert pasi jo, pam që kundër... disa të tjere nisën me akuza, duke shprehur që jeni të reguar jo të sinqert, falso, por me sa po kuptoj, ti dhe disa banor lanë pas polemika dhe diskutime që kanë patur me njëri tjetër për të qenë real në analizën e mirëfill që kanë bërë për se cilin nga banorët. Francesca, 4 emra dhe argumentin për se cilin. Të lutë. Jo, Liam, unë... Një më i sëllë fëndaj. Sorry. Falim deri, unë të respektova, do të kërkojt me respektoje. Falim deri, gjësisi. E dini që Francesca është vajzë ndjeshme dhe batutat mund t'i keq kuptoj, këshu që mos e nga cmoni, lieni të japi dhe. Po, por është ndjeshme dhe nuk. Jo, vërmaci ti, jem suar duke talë të tjerët. Ok, do kalim pas pak të debatët. Do mundohem të tregojmë... Sa do që kam pak pikpytja me vetëm për këte gjë, do mundohem të tregojmë sa më e sinqert. Personi i parë do cilësoj është Meritoni. Pavërsi se nuk më ka pëlqyer loja e tij në fillim, dhe e kam thënë, në kohë të fundit pash një lojë ndryshe të Meritonit që realisht e vlerësova dhe mu duk sikur në atë moment ai e vullosi veten në finale me atë sjellën e atij ndryshe, i matur, i mençur, larg këtyre debateve dhe skenave. Pavarësisht në ditët e fundit është rikthyer prapë tek ajo loja jo e duhur. Shpresoj të gjej prapë rrugën e atij drejt finales dhe prandaj u zgjedh të them emrin e atij. Fatkeqësisht mendoj që Ilnisa është një pengesë e madhe për lojën e Meritonit dhe shpresoj, po e them dhe njëherë që ai të gjej rrugën ati si lojtar i vetëm drejt... Të luftoj vetëm drejt finales. Si lojtar, po them, drejt finales. Okay. Prandaj po e vej Meritonin në finale.
do të cilësoj Gracianun, se loja ati, kur kam qenë unë në shtëpi, ka qenë fantastike, e kam parë të palodhur, me energji, i ditë e balë të batëve, nuk ishte frikë, thonë të opinionin ati dhe kam vlerësuar shumë. Dhe shpesoj që tani me këtë rikthim të vi sa më fort, sa më energjik dhe nëse vazhdon të jetë ai Graciano që ishte, do shkoj drejt finales prap. Shof Heidin, ka arritur të lejë një frym tek publiku, me gjithë, s'të përdor fjalën skemat, për me gjithë situatat, me lojën që ka zhvilluar, që ka kryuar Heidi në këtë shtëpi, ka arritur të bëj veten qendra e vëmendjes për disa banor në shtëpi, dhe kjo është zotëzi, sa do që ndoshta dikush nuk bie dakord, nuk bie dakord, apo mund ta quash skema, gjëra, është zotësia një personi të ditë ta krijoj një situatë dhe ta bëj veten protagoniste. Dhe për këtë vlerësoj dhe mendoj se publiku e vlerëson për këtë gjë dhe do shkojnë në finale, mendoj unë për këtë gjë. Dhe një emër i katërt. Një emër i katërt. Mendoj se personi i katërt mund të jetë Rikja. E vlerësoj shumë Riken, është një vajzë drejt për drejt. Gjithashtu nuk futet në grupe, është fort në karakterin e saj, dhe ka një logjik shumë të mirë, shumë të ftohtë, dhe gjithmonë e kam vlerësuar për këtë gjë, dhe nuk është tradhtare, këtë gjë e ka Rikja që gjithmonë e kam vlerësuar, kur të tjerët mund të kenë qenë realisht tradhtar, Rikja ka qëndruar gjithmonë besnike. Kam dhe emrat e tjerë për të plotësuar gjashtën, po ato po i maj për vete dhe po zjedhë vetëm këto të katër. Ok, faleminderit Francesca. Do lë qershin bitor të Rikën në fund dhe do doja opinionin e meritonit. Katër, po ta bëj si nominim 4 emra dhe 4 arsye meriton. Normal që i njësa është aga e para e cila është finaliste. Përse jo vetëm që ti një raportin të kapën, por i kalon shumë qatë të shpia. Në të ke vazhduar edhe në gjyra të saj si artiste, argumentin, fjallën, dinamikën dhe peshen që e kalon këtë shpia. Meriton, regulo mikrofonin. Dhe po me ndër që probleme teknikë në lejojnë dhe këtë. Dhe po mendoj që është finalistja e pare cila ka me qenë. Okej, një emër i dytë. Jam të lutëm se po na mbi vendosesh me këtë qeshurën të ndë. Vargja e thasht parën, kështu që refuzoj të flas. Energy drink. Kështu që me pengun edhe të qesh një rehat edhe të ndërlidhemi me emrin e dytë tek me vargjën e emrat të tjerë. Refuzoj të flas. Se su respektova gjatë. Liam të lutëm. Emisioni nuk e drejtove si që duhet moderatore, kështu që refuzoj të flas. Për të parën të regova. Si? Mikrofoni. Dhe gjë, ishe ti pari meriton që e kalove në debat, do doja tishe. Refuzoj të flasë moderatore, sepse nuk e drejtove emisionën si që duhet. Se reagimi të ishte ndaj me e ndryshe, dhe ndaj të qeshura ishte ndryshe. Në regull, meriton. Fajnë deri shumë. Kufizon në mendimet tua. Shko të bëjmë kufizim, ko të bëjmë mënyrën se ti e drejton këtë emision. Në regull. Po e nise ti debatin, po nuk kam ndërmend të të japë knaqësin që të dalë nga roli ku jam. Për hirë të një sjellje fëmijaqe nga ana jote. Okej, Rike të lutë, 4 emra dhe 4 arsye. Atëre, do hiqja nga emrat e mia Graciano se kam vetëm 24 orë dhe dua të shoh lojën e ti më tutje. Okej. Pa diskutim Dedën, është gjithmonë vigjilent, nuk flen kur në gjumë,
Përdor gjithmonë lutem. Të lutem për mos i ndërhyj. Atë që e ka, e ka. Ej, Graciano, të lutem, Roza, të lutem. Të mos i ndërhyj në... Po jo, s'ka gjë, mu të pjeqa e gjë. Në katër e më rëdhar, në kënë qarë. Dida, dida që... Jeni për... Djes, kërkojnë djes. Nuk të ikja, atër e pas ka drejt, shoku meriton. Rike, është pas kesh. Shoku meriton pas ka drejt. Të lutem. Për jë, nisim fillimisht, se unë ju lashtë të flisni, me gjithë respektin që kam për Rozën dhe për ty, po që e keni grop tani, në këto moment. Po, fani. Nise, po thoja dedën pa diskutim se gjithmonë vigilent, nuk flen kur në gjumë, përdor gjithmonë logjikën dhe ka gjithmonë ato dyshimet e veta. Sepse mund ka rastis gjithmonë që i them, po jo më shikojnë në mirë që mund tjetë kështu, po a i përdor gjithmonë... Rike më falë, turpjuvi, kemi bërë gjatë leadershipit të meritonit, super emisione, dhe realisht nuk po në lini që të përdojnë. Jo, më duke shumë e shëmtuar. Graciano, të lutem, Lia, unë të lërgoni, lërgoni nga këtu, qoni, urgentisht, ja. Oke, më farë, farë, ikëm, ikëm. Zdini të cilën i si njerës, turp tjubi. Që nga unja, Graciano, që ulesh në tokë, nuk ulesh në tokë. Graciano, të lutem. Graciano, të lutem. Unë jam një rispontanë. Si një sërim, një sërim. Do të me të memra dhe zdo plasë. Rike, po. Graciano, të lutem. Liam, të lutem. Ju jeni të turpshëm. Me ju i bëjtë as lukës të më respektojnë zarë. Për zdojtë, në regë. Ne të bëmë emisionin. Rike, Rike, të lutem. Jo, jo, unë tani dhe më nga nge latri. Jo, jo, jo. Ma, kur do jam njetë, edhe në emision të vërtet, kur jam nuk e majtë do të, nuk vjene keqa nga qeshura. Nuk flas 4 herë. Po talesha, është tjetër që kur ti talesh dhe janë dërplej. Se po ndi e keqë të qonë. Le të qonë si të duan, Rike. Me atë të qarë i të ti. Thashë, dedën i thashë. Graciano, të lutem. Rike. Nëse më ndalojnë dhe këtë herë do ike. Seriosisht e kam. Ajo tjetra ikën. Të bëjnë që të duan, është zarfu, nuk do mere me sjelljen e tyre familjore. Nuk kam koment. Nise, edhe po të thoja, është gjithmonë vigilent, përdor gjithmonë logjikën dhe ju ndjenjat, ka gjithmonë ato dyshimet e veta të se cili banor, dhe për mua e meriton finalen. Okej, një emri dytë? Emri dytë, unë kam një dyshim nëse do jetë nxënësi apo profesori. Dhe me thëmë, kush do kaloj kush? Nëse do jetë në finale... Kujtë i referohesh me nxënësi profesori? Meriton me kiqë dhe... Kimi në gjurë! Sa turpë. Bëm temat e liderit me meritonin perlë, sa turpë me zarfin. Sa turpë. Nuk është turë, kur qeshet në emision pak keshet në delegion tjetëri. Jo, jo, jo. Dhe nuk duat ju shof as me sy. O, se rëzisht e këti? Po. Riprishëm programin. Jo, që të nuk bërët. Riprishëm programin. Fare. Mua vjen shumë kese. Sabotoni gjdo lojgjëje. Na të gjonje, na të gjonje. Sabotoni gjdo lojgjëje. Kemi zhvillu 4-5 tema. Kemi nuk e mbaroj. Kemi zhvillu 4-5 tema dhe i kemi bënë në mënyrë të përkryer dhe vinë këtu edhe kakarisin si gjela. Turp t'juvi. Rike që ta qojmë zarfin më përfundim, më jep edhe dy emra të lutem. Pjesa tjetër të mos vinë. Më listo 4 emrat, herë nëse nuk ke argumentet për kace, ose me jep një argument. Nuk kam argumente, po nëse do bëhet në mënyrë serioze, se argumentet i kam, nuk... Po të thoja që kam një dyshim të kë meritom e kiqi edhe të jetë miri, përsa i përket lojës të meritojnë, mua nuk më pëlqen. Shpresoj që të dali karakteri ti i vërtet, si që a i është në të vërtet dhe jo si lojtar, që së më pëlqen si po e bën lojën, me provokimet të ulta, por mendoj që mund tjetë finalist për mbështetin që a i ka jashtë. Dhe këtu nuk ta kam mohuar kur. Apo jo? Jo. Okej, një emër i të re të lutëm.
Emri tret është Roza Lati pa diskutim, që din ku të provokoj, ato provokimet e saj të lezet që mund... Thumbuese. Ka të reguar për jetën e saj, nuk i ka kursyer lotët, është emocionuar. Ka dhe atë anën e saj njërzori që edhe sa do që s'ka simpati ndoshta për dikush shkon i rrin afër, bën këtë gjë. Emri tjetër është Romeo Veshaj. Romeo Veshaj e njëjta gjë siç thash dhe për Rozën, është emocional, nuk ka turp të tregoj emocionet e veta, edhe kur e ka gabim ai do të ketë gjithmonë drejt. Ka një mani protagonizmi që don as don t'ja i ta merë me zorë, ose e ka të lindur, nuk e di. Dhe e meriton finalen pa diskutim. Okej, faleminderit Rike, do doja ta shpërndaja pak debatin duke i bërë një pyetje Franceskët. Si? A, duhet t'i jap dhe unë? Ja, nuk besoj se jap. Okej. Po, pa tjetër. Okej, katër emrat e mi. Janë, nuk do ndalem shumë të karsyet. A më se është turp më rëbërë, është turp më rëbërë. Të dy më. Po, më të mund t'i trasësh. Për zotin e edhe... Po, aty ok, se jam jashtë, nuk po bëzdit. A mund t'i derën edhe u. Është zarpë më miqë. Ma, ka marruar jetë mirin me thëmë. Dola ja, nuk e bëra me të keqë. Jetë mirin, ma më pëlqenë se pëse... Asë më se edhe ti atëra, i bën provokimet e ti në një mënyrë të lutëm. Kaq me një qetësi, nuk e kam parë kur nervoz, është strategi pa parë, edhe pa tjetër që është një fan si këtit formatit dhe aji e njefë më mirë se gjithë ne. Edhe që këshu e njefë shumë mirë lojnë edhe mund të arrisi finalen pa tjetër. Okej, katër emrat e mi, nuk do zjatem shumë me argumentin që të mos marrë shumë kohë, është Roza Lati, Julian Deda, Romeo Veshaj dhe Jetmiri. Arsyet e tre personave të parë që mund t'i përmbledh me disa fjalë të ngjashme është se na kanë dhënë emocione të forta, kanë qenë provokues, deri në limite ndonjëherë, nuk besoj se janë persona që edhe nëse shkojnë deri tek via e kuqe që kemi thënë, dinë si të dalin nga situata, kanë shpirt luftarak dhe kanë qenë padyshim edhe protagonistët dhe kryefjala e këtij edicioni. Te Jetmiri, e lash veçëm as pasi më duhet ta shoh në mënyrë transparente lojën e ti, pasi i kam parë një skem loje, le të themi më enigmatike, dhe besoj me kalimin e kohës do shohë edhe përballjen e ti, shpalosjen e kësaj strategjie në arenë, le të themi, të lojës. Këto janë emrat e mi, mund të bashkangjisë dhe të tjerë, po do preferoja të respektoja faktin që na u dhanë për katër persona. Atëherë, doja ta shpërndaja pak diskutimin tek Franceska dhe Jetmiri. Unë dhe disa nga banorët kemi vënë re që ju keni qenë dhe jeni të afërt. A kishe pritshmëri që Jetmiri të listonte si një ndër vajza që mund t'ishte në finale? Për në finale, ne dim që janë 6 persona, unë cilësova personalisht vetëm 4, kushe personi... Le t'jemi më konkret, a kishe pritshmëri tek Jetmiri? Jetmiri ka një strategji në lojnë e ti dhe arsyem se nuk më ka thënë publikisht, a e ndjen, as e ndjen, atë e di Jetmiri në pjesë strategjisë ati. Unë e di qarë më ka thënë Jetmiri mu në private dhe i qëndroj asaj gjës që kam diskutu tek për tek me Jetmirin. Se që bën Jetmirin në strategjinë ati, apë në lojnë ati, mund të përgjigjet vetëm Jetmiri. Nuk e di, atë e di Jetmiri, mund të pyesësh Jetmirin, me që e ke këtu, nëse i kurios. Të pyesë moderatorin. Okay. Nuk mund të japim përgjigje për pse Jetmiri është përgjigjur ashtu. Po, po, vazhdo Roza. Ilnisa, ju referovesh par Gracianos që je fake. Për çfarë e kishe fjalën? Po, nëse je fake në zgjedhje. Në zgjedhje, po. Në zgjedhje. Disa prej emrave që përmendi, duke njohur Gracianun, intuitën e tij, forcën e parashikimit. Ata analizë loje nga brënda dhe nga jashtë, i sa po ardhë më ndërkohë, mos të arrojmë, ta nënvizojmë pak
tek të sapo ardhurit të përmendi emra si Francesca për shembull, mua më duket qesharake. Qesharake dhe pse? Dhe pra ti në një farë mënyre mendon se Graciano ti nën vlerëson lojën e Francescës? Nuk nën vlerësoj, por këtu ka persona dhe ka individ pa dashur që të zgjatem që kanë dhënë, japin dhe do të vazhdojnë të japin shumë e më shumë nga mendoj nga ky emër i ardhur në një moment të caktuar me gjithë respektin për Francescën, por këtu janë investuar emocione të jashtëzakonshme, nerv, durim, njohje me veten, luftë dhe të fusësh Francescën në këtë katërshe dhe të mos përmendësh emra të tjerë, edhe ti je një nga këto emra. Më duket pak galopant si hap. A nuk mendon se Graciano u bazua si vetëm në këto 24 orë për emrat e tij? Po më duket pak galopant si hap. Okej, mund t'i përgjigjesh Graciano? Fakti që ajo konsideron fake. Unë qarë kisha e thash, edhe thash edhe argumentat, edhe isha shumë i kujdesshëm në çdo gjë që thash, edhe vazhdoj t'i qëndroj bindshëm të njëjtin mendim. Do vi dhe njëherë të këtu Ilnisa, për pos Gracianos, e nise me një parantez duke thënë që shumica edhe jetë njëri më duk jo i vërtet në kronologjinë e tij. Shumë i pavërtet, sepse është një nga ata lojtar apo banor i cili ruhet kaj shumë dhe ka frikë të thotë të vërtetën, sa mendon se kjo do tjetë ndima më e madhe për të quar në tokë këta një që në fakt. Se duke të është ankoruar atje në detë dhe ne gjithmonë e shohim nga bregu. E ke në rejtë që gjithmonë shikojmë një anje kur jemi në breg apo në një restorant. Apo mendon se jemi me forcë rike. Në horizont a i është jetë miri gjithmonë aty. Apo se Graciano. Apo mos jemi me forcë në i tonë. Përveç Graciano që jetë miri mendon se ndonjë person. Mendoj se këta të dy kur më do dha radha nga ju e ndëruar. Mendoj se isha e treta e katërta. Me Julien nuk kam dhe një. Dhe të edhe diskurë nuk kam dhe një. Mendoj që nuk e shikoj të është shumë për ta fukë dhe pavarësisht. Nuk duhet preki realisht ata persona që janë të bindur që shkojnë finale. Edhe kanë tregu shumë në këtë loj. Mendon se është të rëmbje? Jo, nuk, për shumë këtë ti nisës, që ka këtë akuzën ndaj meje, nuk e kuptoj. Po, në sensi që më thuj u drejtove fake. Sepse i pa vërtet, edhe ti dhe jetë njëri më duket, sigur nuk e morë seriosisht. Jo, unë e mora shumë seriosisht, duke parashtruar që është 24 orëshim i parë. Dakor, në regull, duke ju bazuar 24 orëshim. Unë jam shumë i kujdesshëm, në që se më ndoj që nga fillimi deri në fund. Por, unë e të rejsh gjithën nëse ti referohesh vetëm 24 orë. Kështu nisi. Por ai ka qenë brenda, ai nuk erdhi dje Hedi. Nuk dua të ka 50% për çe jashtë. Asnjë ditë, asnjë gjë nuk dua të jap në këtë rast sepse e nisa fjalin, nëse kishit vëmendjen, jo për të justifikuar emrat, se i them, i them vërtet, e mendoj me vërtet. Po nëse ndjen ti ai përgjigjet justifikohen pse jo. Ka qenë. Unë doja që jam thosur gjithmonë ti se pak ndoshta gjeta në një mënyrë.